Vllaznia përballet këtë të premte me Tiranën në një nga takimet më të rëndësishme të javës së 12 në kategorinë superiore. Pas humbjes ndaj Bylis, Shkodranët sfidojnë Bardhë Blutë trajnerit Julian Ahmataj, ku në fokus është dalja nga kriza e dy humbjeve të njëpasnjëshme. Dobro poznajemo Tiranu. E njohim mirë Tiranën, ata kanë ndryshuar trajner, rrjedhimisht dhe lojën që është pasqyruar në rezultate. Kemi një krizë rezultatesh dhe mendoj se është normale që të ndodhë të çdo skuadër. Në këtë kampionat me një fitore mund të kapërcesh shumë pozicionin e renditje. Në transfert kemi treguar se luajmë më mirë. Shpresoj të marrim pikë edhe ndaj Tiranës. Protestat e ashpra ndaj arbitrit në ndeshjen kundër Ballshjotëve i kanë kushtuar dy ndeshje pezullim trajnerit të Vllaznisë. Gjithsesi Jonuz ka besim se skuadra nuk do të ndikohet nga ky faktor për Ball Tiranës. Do të flas me skuadrën përpara ndeshjes. Do të kem gjithashtu komunikim të vazhdueshëm me dy ndihmësit e mi përgjatë 90 minutave. Mendoj se pavarësisht këtyre vështirësive, lojtarët do të japin maksimumin. Derbi Shqipëris-Tirana-Vllaznia do të luhet në një Selman Stermasi të boshatisur, pasi mbi 24 herë kampionët e vendit rëndon ende penalizimi për sjelljen e gabuar të tifozëve në ndeshjen ndaj Partizanit, ndërsa nuk i është konsideruar i vlefshëm shlyerja e detyrimit në ndeshjen e kupës përballë Shënkollit.